Me anë të hiri të Jezus Krishtit, do të vazhdojmë mësimin për planin dhe veprën e Perëndis në ditët e fundit. Do të lexojmë nga dhjata e re, nga letra e dytë e apostullit Paul drejtuar Salonikasve. Kapitulli 2 dhe Tesalonikasve 2, kapitulli 2 nga fillimi. Pra Salonikasve 2, kapitulli 2. Ju lutëm jo vëllezër lidhur me ardhin e Zotit ton Jezu Krisht dhe me tubimin ton me te, të mos lejoni që me një herë që ju prishet mendja ose të trazoheni as prej frime, as prej fjale, as prej ndonjë letre gjoja të shkruara prej nesh, thua se ja erdhi dita e Krishtit. Askush të mos ju gënjej kurse si, sepse ajo ditë nuk do të vi pa ardhur më par rrenja dhe pa u shfaqur njeriu i mëkatit i biri i humbjes. Kundrështari, ai që lartëson veten mbi çdo gjë që quhet Perëndi ose objekt adhurimi, aq sa të shkojë të rrinë tempullin e Perëndis si Perëndi, duke e paraqitur veten se është Perëndi. A nuk ju bie ndër mend se kur isha akoma ndër ju, ju a thoja këtë gjëra? Tani e dini atë që ndalon atë që shfaqet vetëm në kohën e vet. Misteri i paullësisë në fakt është tashmë në veprim, duke pritur vetëm që të hiqet nga mesi ai që ndalon tashti. Atëherë do të shfaqet ky i paullë, të cilin Zoti do ta shkatërrojë me hukatjen e gojës së tij dhe do ta azgjësojë me të dukurit e ardhjes së tij. Ardhja e tij e ati të paudhi dhe të bëhet me antë veprimit të satanit bashkë me qudira, shenja dhe mrekullisht të reme, dhe nga qdo mashtrim ligisie për ata që humbin, sepse nuk pranuan ta duan të vërtetën për të qenë të shpëtuar. E prandaj Perëndia dhe të dërgoj atyre një gënjim që dhe t'i bëjnë të gabojnë që t'i besojnë gënjeshtres, që të dënohen të gjithë ata që nuk i besuan së vërtetës për përfaqëzuan ligisinë. Në kishën e Salonikasve, pak a shumë në vitin 50 apo 55 pas Krishtit, kishte një zel të madhe se njerësit thonin se Zoti po vjen së shpeti dhe përgaditeshin që të takonin Krishtin. Për përgaditja e tyre, nuk ishte vetëm një përgaditje frymërore, por ishte edhe ishte frymërore, por nuk ishte edhe e zgjuar, do më thënë, ditori e madhe, sepse Jezus Krishti gjithmonë i siguronte duke ju thënë njerëzve se në çdo moment priteni që të vijë biri njerëzit, por kjo ishte një siguri brenda tyre se Zoti po vjen tani. Dhe si rezultat, ti lën punët e tyre në mënyrë që të presin Zotin. Të lën gjithçka, çdo punë njerëzore që bën njerëzit përgjithsisht për të jetuar dhe pritën Zotin, dhe kështu apostulli Paul u detyrua të dërgoj këtë letër për t'i rregulluar dhe për t'i drejtuar. Dhe falenderojmë Perëndin se për gabimet tona dhe për pamençuritë tona, Zoti na i rregullon me fjalën e tij të mirë, kur sigurisht e analizojmë me një frymë të përulur, jo që të sjellim fjalën e Perëndis që të përshtatet mendimeve tona, por t'i përshtasim mendimet tona në fjalën e Perëndis. Apostulli Paul, pra, në një klim, që ndodhej ajo klim në kishën e Salonikasve, sepse thonin se tani Zoti po vjen dhe braktisni gjithçka dhe le të përkushtohemi tek Zoti në mënyrë që të na gjejë të gatshëm kur të vijë, vjen tani apostulli Paul dhe thot diçka ku i sqaron gjërat atëherë në kishën e Salonikasve, por edhe fjala e Perëndis i sqaron gjërat që nga atëherë deri dhe sot tek ne këtu. Dhe gjithmonë ju lutemi pra vëllezër, lidhur me ardhin e Zotit ton Jezus Krisht, dhe më thënë me ardhin e dytë të Zotit ton, ashtu se kërës të dhe të shohim që e shpjegon këtu me poshtë, dhe me tubimin ton me te, dhe më thënë kur të rëmbehemi me kishen, pra kur të mblidhemi të gjithë ne, sepse në të gjitha predikimet e tia, Zotit jo Jezus Krisht dhe apostulli Paul flisnin për tre ditë, ku dita e parë është rëmbimi i kishës, ku do të vijë Zoti në atë moment që nuk e presin, dhe njerëzit do të jenë duke ngrenë, duke pirë, duke u martuar dhe duke martuar, duke ndërtuar në një jetë me duke përparuar, por në një kohra të vështira. Dhe në atë moment që nuk të prisni do të vijë Zoti, sepse askush nuk do ta dijë ditën dhe momentin që do të vijë Zoti, por të gjithë do ta dinë nga shenjat se koha është afër.
mund të bëjmë edhe gabime, por sikur se bën edhe në kishën e Salonikasve. Dhe për këtë arsye që të mos bëjmë gabim, na vjen apostulli Paul dhe thotë, për këta 3 ditë, domethënë rrëmbimin e kishës, për shfaqjen e dytë të Krishtit dhe gjyqin përfundimtar, nuk do të duhet që të mos lejoni që më njëherë t'i prishet mendja juaj ose të trazoheni as për frymë, as për fjalë, as për ndonjë letre gjëje të shkruar prej nesh, duke thënë se tani erdhi dita e Krishtit, pra ardhja e dytë e Krishtit. Dhe mundësisht keni kujdes që askush të mos ju gënjej kurse si, sepse ajo ditë nuk do të vinë pa ardhur më parë rënja. Nuk do të vinë pra ardhja e dytë pa ardhur përpara rënja, dhe më thënë që të largohen njerëzit, dhe pa u shfaqur njeriu i mëkatit, i biri i humbjes, pra kundërshtari, ai që lartëson veten mbi çdo gjë që quhet perëndi ose objekt adhurimi, i cili aq sa të shkojë e të rrinë në tempullin e perëndisë si perëndi, duke paraqitur veten se është perëndi. Pra nuk do të vijë Jezusi Krishti për herën e dytë, në qoftë se nuk janë larguar të gjithë njerëzit nga perëndia, duke thënë se u vënua, por nuk ka arritur koha, nuk ka arritur akoma mëkati në kulm. Dhe për këtë nuk vjen, dhe më rëndësishëm mbi të gjitha, pa u shfaqur njeriu i mëkatit, pra pa u shfaqur antikrishti. Pra është e pamundshme që të vijë Krishti pa ardhur antikrishti përpara. Pra është kaq e qartë ku nuk lejon asnjë gabim. Pra nuk do të vijë Jezus Krishti herën e dytë pa u shfaqur antikrishti. Pa ardhur rënja për para së njerëzish. Dhe e dyta, do të jetë tempulli përëndis. Kush është tempulli përëndis? Është tempulli Salomonit. Pra, askush nuk do të mundet të thoi se ardhja e dytë e Krishtit është nesër, apo pas nesër, apo është së shpeti, në qoftë se për para nuk e ka parë të shfaqur antikrishtin dhe mundësisht duke ullur të tempulli përëndis si përëndi. Dhe mundësisht na thot, a nuk ju bie ndërmend se kur isha akoma ndër ju, ju thoja këto gjëra përpara 20 vjetësh, domethënë në vitet rreth 30, vitin 35 pas Krishtit shkoi në Salonik. Pra kur isha në Salonik, nuk ju kujtohet si çfarë ju thoja? Nuk ju kujtohet se ju thoja se nuk do të vinë humbja përpara, nuk do të vinë antikrishti në qoftë se nuk është shfaqur antikrishti përpara. Pra, ardhja e dytë nuk vjen pa u shfaqur antikrishti, dhe antikrishti nuk shfaqet në qoftë se nuk e lën ai që e pengon dhe mundësisht ai që ka pushtet. Pra, po nuk e lejoj ai që ka pushtet, nuk vjen dot antikrishti. Pra, ai që ka pushtet është vetëm Perëndia, në mënyrë që të mohoj ose të ndaloj veprën e djallit, dhe vetëm Jezus Krishti mund të shkatërrojë veprat e djallit. Zoti jon thot, mos keni frikë, sepse ai që banon brenda nesh është më i madh nga ai që banon në botë. I vetmi që ka pushtet është ai që e din, domethënë se e kam pushtetin dhe mundem dhe pengoj, ku është ngushëlluesi, është fryma e shenjtë, ose dhe është i vetmi person i Perëndis, ku është edhe femër, edhe domethënë edhe gjinisë femërore dhe gjinisë maskullore, pra fryma e shenjtë ose shpirti i shenjtë. Pra nuk mund ta dallojmë, më falni, ne e dallojmë se cila është fryma e shenjtë dhe cila është fryma e ligë. Kur të ikë errësira, është ndezur drita. Pra, nuk mundet që të jetë edhe errësira edhe drita së bashku. Perëndia është dritë dhe nuk ka asnjë errësirë në të. Pra, gjithçka është dritë përpara Perëndisë. Sot pushtetin, këtë do të thotë që pushtetin në tokë e ka kisha, ku kokë e kishës është Krishti, dhe fryma e shenjtë është ajo që i ndërlidh kishën e Perëndis. Sigurisht është edhe djalli që është princi i kësaj bote. Por princi i kësaj bote është i humbur, sepse kushdo që të thërras emrin e Krishtit shpëtohet, dhe kush thërret gjakun tent o Krisht, atëherë djalli zhduket.
Në tek të humburit djalli ka pushtet, por nuk ka asnjë pushtet tek ata që janë të rilindur. Sepse kushdo që është i rilindur me fjalën e Perëndisë dhe me frymën e shenjtë, djalli nuk mundet edhe ta prek. Qëllon me shigjeta të zjarta, të cilat shumë lehtë populli i Perëndisë, duke ngritur mbrojën e besimit, i shuan ata shigjetat e tij. Pra, kur mëkati do të arrijë kulmin, atëherë do të vijë zemrimi i Perëndisë, dhe zemrimi i Perëndisë do të shfaqet tek bijt dhe bijat e humbjes. Dhe që ta kuptojmë këtë më mirë, le të na përshkruan fjala e Perëndisë rrëmbimin e parë që u bë tek njerëzimi, dhe nuk ishte tjetër nga Noe, gruaja e tij dhe tre djemtë e tij dhe tre gratë e djemtëve të tij. Pra kur arriti mëkati kulmin, pra në kulm flasim se arriti mëkati, atëherë Perëndia dha urdhër pasi gjeti një njerëz të drejtë, Noen, dhe i tha: ndërtoje tani një varkë, një varkë sepse ka për të bërë përmbytja dhe do të vdesë çdo frymë dhe çdo mish. Dhe e habitshme e kësaj historie është se Noe e besoi Perëndin dhe ndërtoi një varkë në majë të malit. Në momentin që kur nuk kishte parë apo kur nuk kishte ndodhur që të binte shi mbi tokë në njerëzimin, deri atëherë nuk kishte shi pra. Dhe për 120 vjet Noe predikonte dhe u thoshte njerëzve për përmbytjen dhe ndërtonte edhe arken, dhe për këtë u quajt edhe predikues i drejtësisë. Pra ai dhe fëmijët e tij ndërtuan arken, varken. Dhe kur mbaroi varka së ndërtuari, atëherë Zoti dha urdhër që të futet Noe, gruaja e tij, fëmijët e tij dhe nuset e tyre dhe të futen të gjitha kafshët çifte-çifte. Dhe kur u mbush varka, pra kur erdhi koha e përshtatshme, atëherë Perëndia mbylli portën e varkës, hapi pragjet e qiellit, hapi burimet e nëndhëshme, dhe të vetmi që jetuan ishin vetëm ata që ishin të mbyllur brenda në varkë, ose në anijen e Noës. Të gjithë të tjerët humben dhe u zhduken. Ky është rrëmbimi i parë që bëri Perëndia që të shpëtoi të tijt përpara se të sjellë zemrimin e tij mbi dhe. Rrëmbimi i dytë është me Lotin, tek Sodoma dhe tek Gomorra, kur zbriti Perëndia dhe bashkë me dy engjëjt dhe pa Sodomën dhe Gomorrin dhe vërtetoi se mëkati kishte arritur kulmin, deri në qiell kishte arritur mëkati, dhe atëherë tha do të shkatërroj me zjarr Sodomën dhe Gomorrën. Abrahamin e largoi dhe ma është e mundur. Abrahami do me thënë u habit, duke thënë, ma a është e mundur që ti të drejtët me të pa drejtët do t'i shdukesh, sepse ishte Loti të farafisit të Abrahamit. Dhe kur i thasën të se nuk do të mbetet askush në Sodoma dhe në Gomorra, thotë, ma ti o Zot je i drejt, është e mundur që ti shkatërrosh të drejtit me të pa drejtit. Në qoftë se janë 50 të drejtët, thot Zoti, në qoftë se janë 50, nuk do t'i shkatërroj. Dhe vazhdoi Abrahami. 40, 30, 20, arriti në 10, nuk ishin as 10. Dhe ta pyesë përsëri u turpërua, dhe Perëndia për hir të 10-ve do të shpëtoi gjithë Sodomën dhe Gomorrën. Atëherë pra nuk ishin as 10 të drejtë përpara Perëndisë. Atëherë mbeten 3 të në sytë e Perëndisë që të shpëtonin, Loti, dy vajzat e tij dhe gruaja e tij. Nuk e shkatroi Sodomën dhe Gomorrën në qoftë derisa i nxori jashtë, dhe dërgoi engjëjt për të nxjerrë me zor jashtë Sodomës dhe Gomorrët. Pra kaq e donin vendin Loti me grua dhe me vajzat e tij që nuk donin të iknin nga ai vend. Sodoma dhe Gomorra që u bën një shkatërrim i madh me zjarr dhe squfur nga qielli. Por edhe një rrëmbim tjetër bëri Perëndia. Kur ishte për të shkatëruar Jeruzalemin, kishte paralajmëruar Perëndia popullin e tij, dhe të gjitha bëhen duke i paralajmëruar Perëndia me anë të fjalës profetike. Kur të shikoni Jeruzalemin të rrethuar, ikni nga Jeruzalemi, sepse është afër që të shkatërrohet. Shkatërimi i tij është i afërt, dhe me të vërtetë romakët rrethuan Jeruzalemin, dhe përpara se ta shkatërronin, u bë një turbullir në Rom, dhe drejtuesi i ushtrive atje beri që ta
braktisin Jeruzalemin dhe gjetën rast të krishterët në Jeruzalem duke i besuar ungjillit të Perëndis, ata që e besuan. Dhe për këtë ka rëndësi nëse e besojmë ungjillin dhe jetë vetëm ta dëgjojmë. Dhe kush besojnë në fjalet e Krishtit ikën dhe u kthyen përsëri romaket dhe nuk mbeti gur mbi gur nga viti 70 pas Krishtit deri në vitin 1948 që u krijua përsëri shteti i Izraelit. Dhe është një shenjë trënditës ky i brezit të fundit, krimi i shtetit të Izraelit. Njësoj do të bëjë kështu edhe me rrëmbimin. Me rrëmbimin e kishës. Do të nxjerr nga mesi ata dhe ato që e pengojnë djallin që të shfaq fuqinë e tij. Dhe atëherë do të shfaqet zemrimi i Perëndis mbi të gjithë ata që do të mbeten mbi faqen e dhëut. Dhe çfarë thot fjala Perëndis tek paragrafi 6? Tani e dini ata që ndalon atë që të shfaqet vetëm në kohën e vet. Por kush është ajo që pengon Antikristin që të shfaqet në kohën e vet? Sepse misteri i pavësis në fakt është tashmë në veprim. Pra, Antikrishti vepron që atëherë, dhe cila është fryma Antikrishtit? Çdo frymë e cila nuk rrëfen se Perëndia erdhi në mish. Ajo është fryma e Antikrishtit. Kjo është fryma e Antikrishtit, pra. Çdo frymë që thotë që nuk ka ardhur Jezus Krishti, Nazareas, se është fjala e Perëndis, i cili vdiq për mëkatet tona dhe u ringjall për drejtsinë tonë. Duke pritur misteri pavësisë në fakt është tashmë në veprim deri kur, duke pritur vetëm që të hiqet nga mesi atë që ndalon tashti. Atëherë do të shfaqet ky i paudh. Derisa të hiqet nga mesi ai që pengon, pra të shenjtit e Perëndis, kisha e Perëndis që ka frymën e shenjtë dhe pushteti i Krishtit, ja këtu pushtet ju jap, thot Krishti, që të shkilni mbi hakret dhe mbi qarprin dhe në të gjithë forcën e djallit që të mos ju dëmtoj. Pra deri që të hiqet nga mesi ai që të pengon, nuk do të shfaqet Antikrishti. Atëherë do të shfaqet ky paull, të cilin Zoti ja pra zemërimi i Perëndis, të cilin Zoti do ta shkatërroj me hukatjen e gojës së tij dhe do të azgjesoj me të dukurit e ardhjes së tij. Pra kur të vi Zoti jon Jezus Krisht do ta zhduke me hukatjen, pra me një të fryrë. Ja përse nuk mund të shfaqet tani. Ardhja e atij, pra Antikrishtit, e atij të paudhit, do të bëhet me anë të veprimit të Satanit, sepse do të vijë me veprimin e Satanit dhe Satani nuk do të mund ta shfaqe, nuk do të mund ta sjellë derisa të jetë kisha e Krishtit mbi faqen e dhëut, në të cilën është ungjilli i Jezus Krishtit, që është forca e Perëndis që shpëton çdo që beson në të dhe predikohet ungjilli i Jezus Krishtit, por në të cilin ekziston edhe forca e frymës së shenjtë ashtu sikur se është e shkruar, se do të merrni forcë nga lart kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju dhe gjithashtu është ekziston dhe ajo që banon në mbushëllia e Perëndis, sepse është shtëpia e Perëndis së gjallë, është shtylla e së vërtetës. Atëherë pra Antikrishti nuk vjen dot në qoftë se nuk iqet nga mesi kisha e Krishtit, por sepse do të vijë me veprimin e Satanit bashkë me çuditëra, me shenja dhe mrekulli shtërreme. Pra, ka për të patur një zotërim të plot. Duke bërë çuditëra, shenja dhe mrekulli shtërreme. Dhe nga çdo mashtrim ligësie, pra nuk ka për të kundërshtuar askush. Dhe çdo mashtrim ligësie për ata që humbin, ku tek ata që janë të humbur pra. Dhe kush janë ata që janë të humburit? Janë ata që duke mos besuar, ata ku Zoti i kësaj bote ju ka vërbuar mendjen e tyre që të mos ndriçoj drita e ungjillit në mendjet dhe në zemrat e tyre. Përse? Sepse nuk pranuan të duat të vërtetën për të qenë të shpëtuar. Pra nuk pranuan të vërtetën. Perëndia
Krishti që tha, unë jam e vërteta, fjala jote o atë është e vërteta. Nuk e pranuan pra Jezus Krishtin dhe për këtë arsye nuk morën kur pushtet që të bëjnë bitë të Perëndis dhe nuk munden të shpëtoheshin kur sepse e mohuan atë që Perëndia kishte dërguar. E prandaj për këtë arsye Perëndia do të dërgoj atyre një gënjim që do t'i bëj të gabojnë. Pra do të mashtrohen përfundimisht, sepse nuk kishin pranuar Krishtin, sepse nuk pranuan fjalën e Perëndis. Do të bëj që të gabojnë, që t'i besojnë gënjeshtres. Pra Satani do të bëj që t'i mashtroj dhe ata të besojnë mashtrimit të tij, sepse nuk ka me ndërhyrje të fjalës së Perëndis në atë kohë. Që të dënohen të gjithë ata që nuk i besuan së vërtetës, por përçafuan ligësinë. Pra, vajtën pas ligësis. Kështu pra, vëllezër dhe motra të dashur, për një moment, do të dëgjohet buria, do të dëgjohet zëri kryeengjëllit, dhe përfundimisht buria e Perëndis, dhe kush është gati, pesë virgjëreshat, pavarësisht se janë dremitur për të fjetur sepse u vënua vendri, të vinte, do të vinë në fund të brezit të fundit, atëherë Zoti do të rëmbej ata që janë gati, pesë virgjëreshat e zgjuara, këtu mbi, dhe mbi faqen e dheut vazhdon zemërimi i Perëndis. Djalli do të shfaq antikrishtin, antikrishtin do ta prezantoj edhe profeti i rrem, duke e djalli duke imituar plotësisht Perëndin, Atin, Biri dhe Frymashet, do të jetë antikrishti dhe profeti i rrem. Të shkojmë tani të lexojmë pak tek Ungjilli si pas Mateot, kapitullin e 24 dhe paragrafin e 14. Pra, Ungjilli si pas Mateot, kapitullin 24 dhe paragrafi 14. Dhe kjo Ungjilli mbretërisë dhe të predikohet në gjithë botën si një dëshmi për gjithë kombët dhe atëherë dhe të vijë mbarimi. Mbarimi kësaj është rëmbimi i kishës. Është rëmbimi i kishës, ku përpara rëmbimit të saj do të jetë predikimi i Ungjillit të vërtet, jetë Ungjillit që kush të doje e predikon si të doj, por do të predikohet e vërteta e Ungjillit. Dhe kur të predikohet Ungjilli i vërtet, do të bëhet rëmbimi i kishës, sepse Zoti do të marrë të rëmbej të tij. Kur të shihni pra, fill pas rëmbimit, na shfaq Zoti jonë Jezus Krisht, na shfaq 7 vjeçarin e Antikrishtit. Kur të shihni pra në verin e shkretimit, që është parathen nga profeti Daniel, që ka zënë vend në vendin e shejt, kush lexon le ta kuptoj, dhe kush është ajo neveria e shkretimit, është ajo që lexuam tek letra e Selanikasve. Atëherë, ata që janë në Jude, le të ikin ndërmale. Kush ndodh e... Kur të shikoni një njeri të qëndroj në tempullin e Perëndis, duke shfaqur veten e tij si Perëndi, pra është neveria e shkretimit, atëherë, kush do të jetë në Jude, le të ikin ndërmale. Tani flasim me për të vazhdojmë tek 17-a, kush ndodhet mbi tarracën e shtëpisë të mos zbres për të marrë diçka në shtëpinë e vet, dhe kush është në terara të mos kthehet për të marrë mantelin e tij. Por mirë gratë shtatë zëna dhe ata që do t'u japin gjithë fëmijëve në atë ditë. Lutuni që ikja juaj të mos ndodhë në dimër as të shtunën, sepse atëherë do të ketë një mundim aq të madh sa nuk ka ndodhur kurrë nga krijimi i botës e deri më sot, dhe as nuk do të ketë më kurrë. Flasim tani për 7 vjeçarin e Antikrishtit, për ditët e 7 vjeçarit ku djalli sipas veprës së djallit, pra, do të shfaqë Antikrishtin, Antikrishti do të qëndrojë në tempullin e Perëndis si Perëndi dhe poshtë do të mbeten njerëzit, të cilët do të jenë izraelitët nga njëra anë dhe nga ana tjetër të gjithë ata që nuk kanë pranuar Jezus Krishtin dhe nuk kanë marrë pjesë në rëmbimin e kishës. Dhe veçanërisht për izraelitët, thotë: "Lutuni që të mos se ka për të ndodhur një vuajtje e madhe,
as nuk ka për të ndodhur një vujtje kaq e madhe apo ikja juaj të mos ndodhe as të shtunën dhe as në dimër. Këtu shfaqet se flet për e Izraelitët, sepse ditën e shtunë lejohej deri në 5 kilometra të ecin Izraelitët nga ligji i Perëndis, por njëkohësisht na flet edhe për ikjen e Izraelitëve që të ikin dhe të fshehen. Por nuk ka paragrafe të cilat ngjajnë me këta paragrafe. Dhe këta paragrafe sot do të doja që t'i shalonim pak me anë të hirit të Zotit. Flasim tani për paragrafet 16 deri në 19. Dhe dua të shkojmë edhe tek Ungjilli sipas Lukës tek kapitulli 17 që të lexojmë këta paragrafe. Lexojmë ata që lexuam pak përpara, por të kemi hapur edhe shkrimin e Perëndis në kapitullin e 17 Ungjilli sipas Lukës. Atëherë lutuni që të mos bëhet ikja jonë në dimër apo ditën e shtune. Tek Luka lexojmë nga kapitulli 17, paragrafi 31, që thot të njëjtat fjalë, por të shohim ndryshimin, një ndryshim në te. Në atë ditë, ai që ndodhet mbi qatin e shtëpisë, të mos zbres në shtëpi për të marrë gjërat e tij, e po kështu ai që ndodhet në ara të mos kthehet prapa. Kujtoni gruan e Lotit. Ai që do të kërkoj të shpëtoj jetën e vetë, do të humbas, por ai që do të humbas, do të shpëtoj. Dhe ja, unë po ju them, atë natë, dy veta do të jenë në një shtratë. Njëri do të merret dhe tjetëri do të lihet. Dy gra do të bluajnë bashkë, njëra do të merret e tjetra do të lihet. Dy burra do të jenë në ara, njëri do të merret e tjetëri do të lihet. Pra, këta paragrafe të cilat ngjajnë që kushdo që është në male të, ose në taracën e shtëpisë të mos bres, por në përshkrimin e Ungjillit sipas Mateut shpjegon dhe na thot për një mjerim të madh që s'ka ndodhur ndonjëherë tjetër, dhe flet për Izraelitët dhe flet për ligjin. Pra, të ditës së shtunë. Kurse tek Ungjilli sipas Lukës, ajo që dallojmë nuk flet për një mjerim të madh që nuk është bërë ndonjëherë as për të shtunë, por flet se dy do të jenë në një krevat, njëri do të merret dhe tjetra do të lihet. Pra, janë kret momente të ndryshme ku përshkruhen fillimisht me të njëjtat fjalë, por përshkruhen plotësisht dy gjendje të ndryshme. Tek Ungjilli sipas Lukës përshkruhet rrëmbimi që duhet të kujtojmë gruan e Lotit. Sepse gruaja e Lotit, kur nxori Perëndia me anë të dy engjëve nga Sodoma dhe nga Gomorra bashkë me dy fëmijët e tyre dhe me burrin e saj me Lotin, ju tha të mos ktheheni të shikoni mbrapa. Por ajo, duke mos ju bindur këtij urdhri, u kthye dhe shikoi mbrapa dhe u bë si një shtyllë prej kripet, ku nuk doli kur nga event. Ky është rëmbimi, sepse urdhër tek ne na ka dhënë Perëndia, që kur të dëgjoni thirrjen e Perëndis dhe burin e Perëndis, mos u merrni me gjërat të tjera, sepse sa të bjerë buria e Perëndis, kur dëgjoni zërin e kryengjëllit, të mos merrni me gjërat të tjera, sepse nuk kemi kohë. Dhe kur të dëgjohet buria Perëndis, do të shëndrohet trupi jonë nga i të prishëm në të paprishëm, të përmbushemi me frymën e shenjtë, me frymën e shenjtë të shetërohemi në mënyrë që të marrim pjesë në rrëmbimin e kishës. Ma sa do të mbaje kjo, sepse rrëmbimi nuk është për një moment, por shëndrimi i trupit është për një moment, në hapin dhe mbyllin e syrit në burin e fundit. Rrëmbimi i kishës është të fillon me thirrjen e kryengjëllit, dhe mundësisht me shëmbëlltyrën e 10 të virgjërave e shpjegon shumë bukur, duke thënë se një zë u bë nga mesi i natës, u dëgjua, ja, dhendri po vjen, dilni që të takoni atë, zgjohen që të dhjetat, sepse ishin në gjumë që të dhjetat, 5 të zgjuar dhe 5 budallaçkat,
i përgatisin pra këta virgjëresha lampat e tyre, 5 të zgjuara sepse kanë vaj dhe i përgatiten, kurse 5 budallaçket nuk i përgatisin dot lampat, kandilat e tyre sepse nuk kanë vaj. Kërkojnë ndihmë nga 5 të mençurat, 5 budallaçkat që t'i japin vaj, por 5 të mençurat thalë që nuk na mjaftojnë për të dyja, për të gjithë, shkoni për të bler, por vajtën për të bler, por derisa të kthehen rrëmbimi ishte ber. Atëherë pra rrëmbimi nuk është për një moment, por ka një farë kohet, ku për ata që janë gati, koha është e mjaftueshme që të përgatiten dhe të për të ikur, kurse për të virgjëreshat e zgjuara, kurse për 5 budallaçket koha është e pakët dhe nuk arrin të përgatiten. Tani çfarë do të thotë vaji që kishin për kandilat e tyre? Zoti jonë Jezus Krisht na shpjegon duke na thënë se unë do t'ju them se kush është i zgjuari. I zgjuari është ai që dëgjon fjalën e Atit tim dhe e bën, e realizon. Kurse i marri, i pamençuri është ai që e dëgjon fjalën e Perëndis, por nuk e vepron, nuk e bën fjalën e Perëndis. Dhe i zgjuari i ngjan atij që e ndërton shtëpinë mbi shkemb, ku do të vinë vështirësirat, përrojt dhe fryra, errat, ujrat, por nuk do ta shembe, sepse është ndërtuar mbi shkemb. Kurse i pamençuri e ndërton shtëpinë mbi rrerr, i pëlqen rrerra, mund të bëje një shtëpi shumë të bukur, një shtëpi princash, por do të vinë errat, me siguri që do të vinë errat, do të vinë shirat, përrojnë dhe lument, do të përplasën në te, dhe atëherë kjo shtëpi do të bjerë. Pra nuk e ka ndërtuar mbi shkemb shtëpinë e tij. Kush është ai që dëgjon fjalën e Perëndis dhe e bën fjalën e Perëndis, është ai që mundet. Jo ai që don, por ai që mundet. E bën fjalën e Perëndis. Dhe ai që mundet do të thotë se ka forcë, ka mundësi ta bëjë. Dhe ai që mundet nuk është tjetër përveç ai që ka forcën e frymës së shenjtë, sepse e pyetën nxënësit Krishtin. Vall, tani vjen mbretëria jote, tani do të sillesh mbretërinë tënde, dhe Zoti çfarë ju tha? Nuk ju përket ju në kohën ku janë në dorën e Perëndis, të Atit tim, por juve ju përket që të mësoni, që të merrni forcë kur fryma e shenjtë do të vijë mbi ju, sepse atëherë do të mundeni edhe të predikoni, do të mundeni edhe të jetoni, sepse predikuesi përpara jeton dhe pastaj predikon. Në qoftë se nuk jeton, në qoftë se nuk shijon, në qoftë se nuk mundohet e bujku që të nuk pret për të marr frytin që ka bër, predikuesi nuk predikon dot se Jezus Krishti të rilind dhe të mos jetë vetë i rilindur. Nuk mund të predikosh një pakzim në ujë në qoftë se edhe vetë nuk je i pakzuar. Nuk mundesh të predikosh një pakzim në frymë të shenjtë në qoftë se Krishti nuk të ka pakzuar ti. Nuk mund të predikosh shërim në qoftë se vetë Krishti nuk të ka shëruar edhe ty. Ose nuk mund të predikosh për shëtërim në qoftë se Krishti nuk e ka shëtëruar jetën tënde dhe ti ta shohësh shëtërimin e tij. Këta gjëra bëhen vetëm me forcën e frymës së shenjtë dhe janë të shkruajtura. Dhe shkrimi nuk hidhet poshtë vëllezër dhe motra, jo sipas forcës apo fuqisë, por vetëm nëpërmjet frymës së shenjtë ose prej Zotit të plotfuqishëm. Pa forcën e frymës së shenjtë nuk mund të jemi realizues të fjalës së Perëndis. Nuk bëjmë dot asgjë. Atëherë pra është e domosdoshme forca e frymës së shenjtë në jetën tonë. Është e domosdoshme që të përmbushemi me frymën e shenjtë. Por në 7 vjeçarin e Antikrishtit nuk do të ekzistojë kjo. Për këtë arsye dhe nuk don dhe nuk kërkon Perëndia realizues të ligjit, sepse askush nuk do të shpëtohej, por ka sjellur një ligj të ri, një ligj është një ligj besimi përsëri, ku thot dhe i lajmëron njerëzit pas rrëmbimit të kishës në 7 vjeçarin e Antikrishtit, ku ai që nuk do ta vendosë damkën në dorën e djathtë apo në ball, dhe ai që nuk do të adhurojë figurën e Antikrishtit, të bishës pra, dhe kjo është shumë e vështirë, do të jetë në një kohë ku mundimi do të jetë kaq i madh sa nuk është bërë, as nuk ka për të bërë tek njerëzimi një mundim kaq i madh.
Ne pra vëllezër dhe motra të dashur, duam që të marrim pjesë në rëmbimin e Krishtit, në rëmbimin e kishës. Duam të ikim nga të gjitha këta që kanë për të ndodhur. Dhe e dim dhe për këta dhe nuk habitemi, se të gjitha sa shohim dhe jetojmë, këta të gjitha do të bëhen për para dhe pastaj do të vi fundi. Por përveç mundimit të madh, do të vi edhe mashtrim i madh, ku nuk do të ketë fryma e shenjtë me, nuk do të jetë kisha e Krishtit me mbi faqin e dhëtë për të predikuar të vërtetën, por do të jetë ajë që mashtron gjithë botën. Vazhdoj tek paragrafi i 23 nga kapitulli 24 tek Ungjilli sipas Mateut. Pra Mateu 24 paragrafi 23. Atëherë, pra në atë kohën e 7 vjeçarit të Antikrishtit, në qoftë se dikush do t'ju thotë, ja Krishti është këtu ose është atje, mos i besoni. Sepse do të dalin krishterë të rrem dhe profet të rrem dhe do të bëjnë shenjë të mëdha dhe mrekulli të tilla aq sa ti mashtrojnë, po të ishte mundur edhe të zgjedhurit. Atëherë pra në atë periudhë do të mbretëroj mashtrimi. Dhe për këtë arsye, kur nxënësit e pyetin se tani do ta vendosish mbretërinë tënde në Izrael, Krishti u përgjigj, ashtu sikur se thamë edhe përpara, se nuk ju takon juve për të mësuar se kur është koha, por këshilla e parë është që të shikoni të mos që të mos fundoheni. Që të mos mashtroheni, sepse mashtrimi i djallit tani, me filozofitë ndryshme tani në ditët e sotme, dhe me mësimet e rreme dhe me doktrinat e rreme, kërkon që të tundoj akoma edhe të zgjedhurit, por edhe atëherë, në 7 vjeçarin, se përsëri do të predikohet një ungjill. Jo ky ungjill, ky ungjilli i Perëndis, por do të predikohet ungjilli i 7 vjeçarit, ku do të thotë se 3 vjeçarin, 3 vjet e gjysën e parë nga populli i Izraelit, ku do të thojnë se ky është Antikrishti, mos e adhuroni, mos i bindeni, mos e vendosni damkën e tij, mos adhuroni figurën e tij. Dhe për 3 vjet e gjys do të kenë pushtet dhe nuk do të mund që Antikrishti, pra dy profetët e tre veçarin e gjys të parin, pra në mes të 7 vjeçarit Perëndia do t'i japë pushtet, do t'i japë pushtet Antikrishtit që t'i vrasë këto dy profet. Dhe për të 3 ditë gjithë faqja e dheut, gjithë njerëzit do t'i shohin të vdekur këta dy profetët. Por ditën e tretë, Zoti do t'i ringjallë të dy profetët. Dhe predikimi do të vazhdoj me engjyt nga qielli, por edhe me njerëzit, jo tani me izraelitët, por do të vazhdoj turma të mëdhaja nga çdo fis dhe nga çdo komb dhe nga çdo ngjyrë do të besojnë se nuk duhet t'i binden Antikrishtit. Tërveçarin e gjysmë të përpara nuk do të jetë i detyrueshëm damka, as adhurimi i detyrueshëm, sepse do të jenë dy profetët e Perëndis të popullit të Izraelit, të cilët do të pendojnë dhe do të kenë një pushtet të rëndësishëm në atë periudhë, në mënyrë që të shfaqet Antikrishti për pas vdekjes së tyre dhe ringjalljes së tyre. Te kapitulli 13 i zbuletës do të marrë gjithë pushtetin Antikrishti dhe profeti Rem dhe do të detyrojë njerëzit të vendosin damkën dhe të adhurojnë figurën e bishës. Dhe këtu do të kemi kujdes dhe nuk e kemi kuptuar akoma se si do të ndodhë kjo, sepse nuk do të ketë vlerë në qoftë se nuk do të vendosin damkën. Do me thënë, nuk do t'i kapin me zorë njerëzit ju vend damken, për do të ketë pjesë, do me thënë, do të binden njerëzit që do të vendosin damken, dhe detyrimi do të jetë se nuk ka për të patur para, nuk do të mund të blej as të shes. Në atë periudh do të jetë që njerëzimi të qarkulloj pa lek, por me damken, ku që tani flitet dhe që tani është zgjidhja e shumë problemeve të krizës ekonomike dhe që do të vazhdoj të jetë kjo krizë ekonomike duke munduar të krijojnë një qeveri të përgjithshme, një qeveri në të gjithë botën, por nga të mëdhenjtë kësaj bote predikohet. Pra që të kenë edhe një kokë që do të marrë pushtetin për 3 vjet të gjysëm dhe nga aty dhe pastaj do të vazhdojnë ditët e vështira dhe mundimi i madh që nuk është bërë as nuk ka për të bërë ndonjëherë. Këtu ua kam thënë të gjitha gjërat, thot Jezus Krishti.
Në qoftë se ju thojnë, ja është në shkretir, mos shkoni atje. Ja është në dhomat e fsheta, mos u besoni. Pra, mos pranoni në atë periudhë, dhe ky është urdhër i Krishtit tani. Por, edhe predikimi i engjëve në atë kohë, të mos pranojnë asë gjë sa ju thojnë njerëzit, sepse pas fjaleve të njerëzve do të jetë mashtruesi që mashtron gjithë faqen e dhëjot, djalli dhe satani, i cili shfaqet dhe shprehet në përmjet antikrishtit me dhun dhe në përmjet profetit të rem me anë të mashtrimit. Tani të flasim pak për antikrishtin, se ngjan se mund të jetë edhe grek. Mund të jetë grek sepse në përmjet profetit Daniel duket se do të jetë një nga shtetet e bashkimit Europian. Por njëkohësisht, pra antikrishti do të jetë princ i një shteti ku që ka qenë Aleksandri i Madh, pra mbreti Aleksandr. Dhe tek Danieli dhe pasardhësit e Aleksandrit të Madh ishin egjiptianët, ishin sirët, ishte Azia e vogël dhe Greqia. I vetmi shtet pra nga të gjitha këta shtete që i përket bashkimit evropian deri më sot është Greqia. Nga kjo duket se duhet të jetë antikrishti nga Greqia. Sigurisht nuk e themi me siguri këtë, nuk jemi të sigurt për këtë, plotësisht të sigurt, por kështu i ngjan. Dhe mundësisht do të jetë nga vendi jugor, sepse do të vijë antikrishti, do të godaset nga veriu, nga lindja dhe nga perëndimi. Tash sidoqë që të jetë, nuk ka rëndësi se kush do të jetë dhe se si do të jetë, nuk na intereson neve tani, sepse ne shpresojmë se Krishti do të ketë ardhur dhe do të na ketë marrë në rëmbimin e tij. Gjithashtu, profeti Jerem, sipas zbulesës, duket se do të jetë një ujk me lëkur delesh, ku do të ketë dy brinjë, ku do të jetë si janë dy mbretër, dhe shumë thojnë se do të jetë ujk me lëkur deljet dhe do të flasë si dragua, flitet se do të jetë një pushtet nga kisha, pra një pushtet i kishës, ashtu sikur se thotë tani besimet fetare, nuk e dim se si do të jenë tamam, por shumë njerëz është thojnë se tani do të bashkohen të gjitha kishët për të adhuruar një perëndi. Kështu e shpjegojnë përgjithsisht njerëzit sot. Pra nga satanistes deri tek pendikostianet. Pra të bashkohen. E vërteta është se flet për një Babiloni në zbulesën e tij fjala e perëndis, ku nuk do të jetë gjë tjetër përveç se pushteti i kishës. Por të gjitha këta i themi duke u ruajtur se nuk i shohim veten tonë, nuk e shohim kurrë se jemi ata që shpjegojmë plotësisht 100% Biblën, fjalën e Perëndis, por të gjithë jemi nxënës dhe mësojmë nga fjala e Perëndis. Do të kaloj 7 vjeçari dhe mundësisht thot fjala e Perëndis. Në qoftë se nuk do të shkurtoheshin ato ditë, nuk do të shpëtohej asnjë mish, por për hir të zgjedhërve do të shkurtohen ato ditë. Pra, nuk do të mbaj 7 vjet rriesht kjo kishtërmundim, por do të mbaj 6 vjet e gjysë, në qoftë se më kujtohet mirë, se tek Danieli thot kështu. Do të mbaj për 2300 ditë ku janë 60 e gjys, rreth pak a shumë 60 e gjys, ku do të thotë se po të arrinte 7 vjeçari kështu, nuk do të mund të jetonte asnjë shpirt, sepse është një zemrim i qengjit të thellur dhe nuk vjen nga njerëzit, por vjen nga Perëndia. Është damka e 7 vulat, janë 7 burit dhe janë edhe 7 plagët. Dhe në fund edhe forcat e qilit do të bijen, djeli do të erësohet, hena do të braktise dritën e saj, do të bijen nga qili,
pra gjendje të trënditëse, deri ku të shfaqet shenja e ardhjes së birit të njeriut. Ardhja e dytë, ku me anë të hirit të Krishtit, me anë të hirit të Perëndis, do të flasim për ardhjen e dytë të Krishtit të henën e ardhshme. Deri atëherë, Zoti qoftë me ne, të na ruaj dhe të na bekoj dhe të marrim parasysh gjën më serioze që na siguron fjala e Perëndis se duhet të jemi të gatshëm. Duhet të jemi të gatshëm që të jemi të përkasim pesë virgjëreshave të zgjuara dhe mundësisht të jemi si shërbëtori besnik, si shërbëtori i mençur dhe jo si shërbëtori